1. 10 trenat më të shpejt në botë. 2. Bota e transportit hë për hë po pësoj transformime të mëdha. Trenat, si një nga mjetet e transportit më të vjetra, po shohin një rritje të madhe në teknologjinë e tyre. 3. Në këtë video do të flasim për 10 trenat më të shpejt në botë. Këto janë mrekullitë e teknologjisë që po ndryshojnë mënyrën se si udhëtojmë. 4. Në vendin e 10 është Talgo 350, një tren i krijuar në Spanjë. Ky tren mund të arrijë shpejtësinë e 350 km/h. 5. Më pas, në vendin e 9 është AGV Italo. Ky tren italian ka arritur shpejtësinë prej 360 km/h, duke e bërë atë një nga më të shpejtët në botë. 6. Në vendin e 8 është Frecciarossa 1000, një tren tjetër italian. Ky tren ka një shpejtësi maksimale prej 400 km/h. 7. Në vendin e 7 është treni kinezor 380A. Me një shpejtësi maksimale prej 380 km/h, ky tren është një nga më të shpejtët në Azinë Lindore. 8. Në vendin e 6 është Epes Shinkansen. Ky tren japonez është i njohur për performancën e tij të lartë dhe mund të arrijë shpejtësinë prej 400 km/h. 9. Në vendin e 5 është TGV Duplex, një tren i shpejt francez. Ky tren shpejtëson deri në 430 km/h. 10. Në vendin e 4 është treni kinez Fuzhing Hao. Ky tren ka një shpejtësi maksimale prej 400 km/h. 11. Treni i tretë më i shpejt në botë është Shanghai Maglev. Ky tren magnetik leviton dhe ka një shpejtësi maksimale prej 431 km/h. 12. Në vendin e 2 është L0 Series Maglev. Ky tren japonez përdor teknologjinë e lëvizjes magnetike dhe ka arritur shpejtësinë prej 603 km/h. 13. Dhe në vendin e parë është treni i shpejtë Essato Maglev. Ky tren, gjithashtu i japonis, ka arritur shpejtësinë e frikshme prej 603 km/h. 14. Këto janë trenat më të shpejtë në botë. Ata janë dëshmia e progresit teknologjik që po ndodh në botën e transportit. 15. Por, çfarë i bën këto trena kaq të shpejtë? 16. Shumica e këtyre trenave përdorin teknologjinë e lëvizjes magnetike. Kjo teknologji përdor magnet për të lëvizur trenin, duke eliminuar fërkimin me relin. 17. Kjo do të thotë se trenat mund të shpejtojnë shumë më shpejt se trenat tradicionale. 18. Por, a janë këto trena të sigurt? 19. Përgjigja është po. Këto trena janë ndër më të sigurtat në botë, me një rekord të shkëlqyer të sigurisë. 20. Ata janë projektuar për të përshtatur me kushtet e ndryshme të udhëtimit dhe teknologjia e tyre e avancuar garanton se ata mund të udhëtojnë me shpejtësi të lartë pa rrezik. 21. Pra, a do të shihim më shumë trena të këtij lloji në të ardhmen? 22. Përgjigja është po. Me teknologjinë që vazhdon të përparoj, është e mundur që do të shohim më shumë trena si këta. 23. Trenat e shpejtë nuk janë të kufizuara vetëm në Evropë dhe Azinë. Amerika është gjithashtu duke testuar trenat e saj të shpejt. 24. Në fakt, California është duke ndërtuar një rrugë hekurudhore të shpejt që do të lidh San Francisco me Los Angeles. 25. Pra, pa marë parasysh se ku jeni, është e mundur që do të shihni një tren të shpejt që kalon pranë jush. 26. Trenat e shpejt janë jo vetëm një mënyrë e shpejt për të udhëtuar, por ato gjithashtu ofrojnë shërbime të mrekullueshme. 27. Ata ofrojnë hapësira të rehatshme, Wi-Fi falas, shërbime ushqimore dhe shumë gjëra të tjera që i bëjnë udhëtimet më të këndshme. 28. Kështu që, nëse jeni duke planifikuar të udhëtoni, mund të dëshironi të shikoni nëse ka tren të shpejt në destinacionin tuaj. 29. Në përfundim, trenat e shpejt po ndryshojnë mënyrën se si udhëtojmë. 30. Ata po e bëjnë botën më të vogël, duke na lejuar të shkojmë nga një vend në tjetrin në kohë shumë më të shkurtër. 31. Dhe me teknologjinë që vazhdon të përparoj, është e sigurt të themi se kjo është vetëm fillimi. 32. Kështu që, nëse jeni të apasionuar për trenat, ose thjesht doni të shihni çfarë mund të bëjë teknologjia, mbani sytë hapur për trenat e ardhshme të shpejtë. 33. Këto trena jo vetëm që janë të shpejtë, por ato gjithashtu janë një dëshmi e asaj se si teknologjia po ndikon në mënyrën se si udhëtojmë. 34. Dhe kush e di, ndoshta një ditë do të shikojmë trena që mund të udhëtojnë me shpejtësi më të madhe se çdo gjë që kemi parë deri tani. 35. Është një kohë emocionueshme për të qenë i apasionuar për trenat, dhe ne jemi të ngazëlluar për të parë se çfarë do të ndodhë në të ardhmen.
36. Shpresojmë që keni gëzuar këtë video dhe keni mësuar diçka të re për trenat më të shpejtë në botë. 37. Për më shumë informacion rreth trenave dhe teknologjisë së tyre, mos harroni të ndiqni kanalin ton. 38. Faleminderit që na ndiqët dhe shihemi në video në ardhshme. 39. Për tani, udhëtoni me siguri dhe shijoni udhëtimet tuaja me tren, pa marrë parasysh se sa të shpejtë janë ato. 40. Dhe mos harroni, nuk ka asnjë destinacion që është shumë larg për një tren të shpejtë.